Pwt sio pap. Me dŵr dyma'r ddimen yn sgedl. Me siarang estrlasht yn bica. Me sopatan yn bed. Tras yn sioc. Bisti sai, cadair yn brapasetas, dhe duket si... Mos val, për këte në qëjten njerëz me bishta? Ti e ndësh rrugëve të këti qytetit bardhë. Plisi leckosën ka thith me djersën dhe zit e blozës. O pingat e gomës të janë shkyë, prish fare. Po ecë i të nësyë e vesh, mos po hapët të shëndon i derë. Mos po thret dikush për pragut, sharadzi eja. Në ftyrën tante të nëzime le dzoj, kam fjetën po drumin e lakësht unë i të mdheti, dhe kam hangër në kusin e bakri të sielën prej vendlinjes, fasullin e hol unë i të mdheti, dhe mira bo, mas i mujta me mshe kryet dikun, dhe qeshi ljumëtën, mas i pata beqka me nëzhe fuqim, se prej këtyne durve të mërdhime, atë jem bas 77 bjeshkve, 7 goj, presin. Djeli ka shpuaret, djeli miku i një ngrot, e shumir, shumir që nga njëherë, me i shuen rezët në këtë dimen, pse tol, te për tol e ka setën, e gjepat shumë të ngusht, për duart e ti të ajuna.